SBA vjen për pjekjet e saj për të çuar përpara reformën e drejtësisë në vendin ton. Pas thirrjes së prokurorëve të SPAK pak javën parë në Washington, radhën për të marrë direktiva e patën krerët e lartë të gjyqësorit. Kryetaria e gjykatës kushtetuese, Olta Zaçaj, kryetari i gjykatës lartë Sokol Saduçi, zëvendëskryetari i gjykatës lartë Ilir Panda dhe anëtarë të tjerë të gjykatës kushtetuese ishin pjesë e delegacionit që vizitoi SBA-n. Në Washington ata u pritën nga zëvendës ndihmësi i prokurorit të përgjithshëm, zoti Bruce Swartz, dhe zëvendës ndihmësia kryesore e sekretarit të shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike, zonja Yuri Kim. Fokusi i takimit ishte avancimi i reformës në drejtësi dhe shkëputja e drejtësisë së re nga influencat e politikës dhe krimit. Drejtuesit e lartë të drejtësisë shqiptare borën garanci nga SBA-ja për të vazhduar punën e tyre, pa u ndikuar nga faktorët e jashtëm. Ky takim ishte gjithashtu një mesazh i qartë për politikën shqiptare, që të mbajnë duart larg nga drejtësia e re, pasi kjo e fundit ka nisur të bëjë disa manovra për të kontrolluar SPAK-un, duke krijuar një komision vëzhgues.